Ei, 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 ei
Çeyiz de bu ama çat diyor orada. Başlama bu diyor. Hilli bak. Çat bir şey oldu. Çeyiz de şu bu. Tabii mi? Nasıl diyor? Or, or, or. Çeyiz de bu. Me ashmërzu e Tiranën, ashmërzu e Ilir Palaçën, na kena ardhur për një qëllim. Me kërku detat tona. Po kishit marr leje për të organizuar këtë po, jo, nuk na dhan leje. Po, 1 minutë ka marr, 1 minutë ka marr leje shoqë që çfarë kanë bërë. Po policia ja të ndeshëm tonë nuk i kanë dhënë. Fal pak mund, nuk kam ato ne, nuk ka duhet të shohësh. Nuk na dhan leje. Pse se na nuk kemi na fal pak mund, jo nuk kemi na kodë shëm se rafton, nuk kemi dhënë për protest. Na kemi dhënë për revolt. Hiki ki më beta. Me bllokuç ata, ai policia gjë çiti revolën mu. Ue kanë filmuar se dinë mediat, vaja. Po ja filmin në mërë dhesh, arti filmon, shoki jo në është në bërga gje. Është qëqëruar. Nuk e di. Arestuar, jështë qëqëruar. Edhe ti e ti atë jashtë në bërgë. Pa, është qëqëruar. Më e lezi. Na nuk ikim për dheri sa të dalin shok për i burgi. Iki ki ma beta. Ko dalin shok për i burgi, na qëtë enda iki ma. Ketë, në u i bethirë Sahir, sa e mirë që shëka jorë bura. Sa e mirë legendit. Bravo, Shumë. Një Bravo! Sajmir Shkardatës. Sajmir Hajdutit. Me kuksin, Sajmiri. Amër edhe. Për balet në përmedia. I përthire më shtumë fretën dhe atë policis. PNS, ordiner. Shukur puna, filme, filme. Apo për ka polis. Shukur puna, a të shqit. Qëkua, që që që. Aja ti. Aja ti. He që ka të shqit. Filme. Aja ka që të revolën. Ai, pa kushte, se nuk kena dalë këtu të protestojmë në mënyrë agresive, kena dalë në mënyrë paqësore dhe kërkojmë edhe të lirimin e Nuhi Elezit. Ju faleminderit. Kërkojmë lirimin e të gjithë protestuesve. Nuk e dim, si ishna, nuk e dim, nuk kena fakte se sa janë arrestuar, po di kryesorët janë arrestuar. Kërkojmë uniforma të lirojnë Drem Lushin dhe të tjerët.